Ai pjat makalona e pjat. Mund të flas baron aty muhabeti. Orike po flas. Ja deri në atë pikë do ku se ke simpatia. Je në një vend që stadi lart jo aty aty pa pikë. Ti do kesh debat me gjithë shtëpinë. Edhe i bish ti të flasësh me asnjë se jo, po normal që të flas, po ama zotën për çfarë? Po edhe do të më shafroj se s'ke çfarë. Jo, unë nuk e di. Me 3-4 veta. Po nuk e shafroj. Ofendosh ti mua dhe unë vit për çfarë ty? Dhe krahasimi me Rozën nuk ka asnjë lidhje sa unë nuk kam përqafuar, e kam përqafuar, po unë prapë mbaj qëndrimin, nuk kam shkuar vetëm me Rozën. Kaq, shumë ndryshe situata me mua dhe me të tjerët, po patjetër ka shumë që i bën këtë gjë situati. Po s'më shqetëson se tregoj veten e ty. Po je dakord? Dhe unë këtë dua që ato ta tregoj, po ta thashë te Grimi, do ran dakord. Po mirë, Aurike, pse ke hyrë këty në hetimeve për njerëzit që zihen dhe përqafohen? I kap gjithë dhe i të jeni falco. Po ditë të kishe parë shumë gjëra tjera falco për para kësa gjës. Këtu është gjitha falco, nga fillimi dhe e vërë. Gjdo gjë, gjdo gjë, nga aja të zheja. Ti ke dashurin falco. Tu ka shumë falcitet, o blanë. Së është vetëm kjo pjesë. Ke dashurin, pa, më si mirë për së kam dashurin. Ti, jo, se ke shumë problem të se ta kam parë në debata. Kur të them një mendim, apo të ato një mendim, më të që kanë me ty. Po të klasin për shtëpi. Tu ka dashurin falco. Ço e shafun? Rige, Rige, e kena bëjë Rige të mohabet, po ti nuk e qenë edhe mëndshme. Dhe të kam thënë që këtu në gjithë panoramë, ka që është falco, ka që ka të vërtetën. Dhe e kemi afur djenë të gjithë të mohabet. Jo më ti se ke, jo më ti nuk ja si problem. Jo jam unë problemi, me kam unë gabim. Jo më jo nuk e ke gabim, po shek vetëm një gjë, këtu ka falcitet. Tu ka falcitet frikshëm, më ti shef një gjë që gjë që e kena folur me Rozën. Gjë që e kena folur me Rozën dhe ajo çu tolerancë këtë që çu kjo fakte. Tu shumë gjëra ndodhin fatos. Mos u çudit, leri të dalin ashtu. Unë nuk shtoj tem ti e faco, le të dal. A kur e kam drejt për drejt debatin i tem, ja tem fjalën. Po unë ashtu dua të dal ai. Nuk e di, Rige, këtë që qunë të falcitet, Roza e qunë tolerancë. Këtë që qunë të falcitet dhe aktrim. Roza e qunë tolerancë, sepse thotë, po, zhije me ty e tjera, tjera, por në mëngjes mund të them që i ke vatë të bugur. Të zhiesh ti me mua. Ajo e qunë tolerancë. Do më ofendosh ti mua, pa. Edhe të vi unë t'jap dorën ty dhe përqafoj. Po, më fal, më fal, më fal, a është përqafu me mu? Po, bravo. A është përqafu me mu? Unë fal, po nuk të arroj, nuk të arroj atë shumë ke bërë. Rige, a është përqafu me më Roza? A është përqafu dhe me Romeo? Të trejnë anë falso? Jo, me Romeo, pasi ka debatu se është përqafu më. Jo, jo, është përqafu e pardje. Është përqafu e pardje. Pasi ka bërë lutja. Atërë unë se kam parë. Është përqafu të karantina. Të karantina, më? Po, sepse ajo po qante. A, edhe, edhe, kur e ke i notë dhe qaj, shu të ti? Ja, po shu shtu. Edhe hasmi me qaj. Mos më justifiko rastet, kaq. Ja njësoj, me të dy në erëzë. Pa ty s'ke njërë zlik, atërë, si e fare një risë, ke gjak pra. A, po me i qa bërë, kur je pet edhe një... U e din ti që e se për falco atë si kur dhe me... U e pa tërë duhet tjetë një aktore e Oscar. Po, se që kujton së është Roza? Roza është një nga hipokritet, po të mëja që eksiston. Tjetër është tjetër hiqet. Ne kemi thënë që të vim të gjatë ti një. Ne kshu gjithë afon. Po ti e njeh. Si është jashtë? Si është jashtë është edhe brenda? Po jo. E njeh, si është? Ma ke këtu e efekson atë tendencë. Ma ti është më e keq që kjo e pati shpërtimin në momentin gjisha unë. Po. Tani, tani me Rozën rënd fare, është i razon ne të dy rënd fare, që i razon. Dhe ne na përqafu të dy. Me ty e kam pa që është përqafu. Me ty po, dhe kam kam marr kam thën, ju dy jeni. Ti ke qenë aty më si, ti ke qenë. Po pra kam thën, ju dy jeni duke qetru. Po ti përqafime të tjera, si a ke pa? Me Romeo se kam pa. Po ti a ke qenë aty më? Po ti u zin pra. Po mbaroj lutjen edhe erdhi përqafoj te Romeo dhe mua. Se toni, se kam pa. Po e ka thën. As me ty se kam pa. Ti je shumë tjetër. Po mirë tjetër, a zon që me Elnisën? Jo çojë shikoj. Ky këtu, ky këtu, ky këtu. A erdhi dje pusi ajo? Shpuc pa, jo që është falcë. Po mi pse pra në këtë? Qa pra në qeshe? Qa do i bëja? Ajo e ka po e ka tentu dhe me mu. Po pse kam pusun? Po pse ke lotu? Se kam lanë barrierë. Po kjo e la, qa është këtë? Si e la. Se ja të foli gjatë tjetë e gaz. Jo, se po manovrona, i foli a unë atësaj. Jo, nuk i foli. E pra? Po qeshe, bëj qik masajit. Jo, jo, si qeshe fare. E ma to. Po lese ja të foli gjatë, s'ka lidhe me ty. Se e fude e kjojnë edhe. Se janë rastë të mërë. Po ti pse faktorizon në Rozën për shumë?
Nu, nuk pa, pa, ma shpik, pa ma shpiku a, mua, kur ta shpikuj, të dodi, e, për ja, pa s'ka. Po e mure... është diferente, sepse... Mos i ndaj gjonë në thikë. Për shifët të them, të them. Si kërkoni tonë, më gusim. Se për ne i kërkoni ne, më burë. Po jo, më jo, më tash, nuk i shof dhe të gjera, që ku s'ke simpati me njëri tjetër, jam a voli, ku s'ke simpati për njëri tjetër dhe për qafoheni, mu kjo gjë më duket falco. Gjëja ime me Bacin është ndryshe, sepse unë atë vajzë e konsideroja kisha simpatie dhe kisha shumë qef edhe Gjan. Meriton në dhomën e dëshira. Edhe ajo ndryshoj, dhe më thënë, më zhgënjohu me atë që ka thënë, dhe unë kam gjenur si abitur.